Atëherë, mësimet për sot janë ekuacionet me më shumë se dy veprime dhe problema që zgjidhen duke përdorur ekuacionet. Pra nga problemet apo them me ekuacionet do të zgjidhim. Si fillim shohim ushtrinë 25, 26, 27 dhe 28. Kto kanë veçuar unë? Ku thotë nxjerrni kufizat nga klapa dhe pastaj zgjidhni ekuacionet. Si fillim nxjerrni kufizat nga klapa. Ç'i do të thotë? Freshi shumëzon me 4 dhe x i fali dhe plus 4. Freshi shumëzon x 3x. Plus, her, plus, plus, kemi thëmë. 3 që shumëzon 4, 12. Vazhdojmë. Plus, her, plus, plus. 2 që shumëzon x, 2x. Plus, her, minus, minus. Kujdes, 2 që shumëzon 5, 10. Kujdesën, baras me 3 vjetë e 2. Vazhdojmë e dyktojmë më nëmet e njashme. 3x plus 2x, 5x. Plus, 12, minus 10, plus 2. Pse, sepse nga me i madhi, zbresim e të vogli dhe vendosim shenë në nëmet madhi. Baras me 3 vjetë e 2. 5x-i baras me 3 vjetë e 2, minus 2. Nuk po e përstëris ma, e kemi thënë, ato që kemi majtas ili majtas nuk e ndryshojmë shenjë, ato që kemi djathas ili djathas nuk e ndryshojmë shenjë, dhe ato që kalojmë nga e majtas në të djathas, anë asjeve e ndryshojmë shenjë. Atër, që te 5x-i baras me 3 vjetë e 2, minus 2, bëjmë 3 vjetë, me primi kundër të shumëzimit pjestimi, 3 vjetë pjestim për 5, x-i barabart me 6. Kalojmë të kushtimi 27, 4 që shumëzon x, 4x. Do falim, unë një 26 të paset e 27. 5 që shumëzon 2x, 10x. Plus, e, plus, plus. 5 që shumëzon 1, 5. Plus, e, plus, plus. 3 që shumëzon x, 3x. Plus, e, minus, minus. 3 që shumëzon 4, 12. E barabart në 71. Reduktojmë monomet e njashme. 10x plus 3x, 13x. Plus 5 minus 12, për sëri nga me i madhi, zbresim e të vogli, me dosim shenje më madhi. Minus 7, baras 71. 13x-i, baras me 71, plus 7. 13x-i, e barabart me 78, dhe primi kundër të shumëzimit pjestimi. 78, pjestim për 13, x-i barabart, sa vërë 78, pjestim për 13. Dhe më thënë, sa e rrënë, 13 atë e... 78 aprovojmë 6 e 18 e të një po 6, pra x i barabart me 6. Kalojmë të kushtrimi 27. 4 që shumëzon x, 4x. Plus e minus minus. 4 që shumëzon 3, 12. Më fali. Plus e plus plus. 2 që shumëzon 3, 6. Plus e minus minus. 2 që shumëzon x, 2x. Baras 24. 4x minus 2x, 2x. Minus 12, plus 6, minus 6. Për stërin nga mi madhë, zbresim të vogli, me nësim shenjë të madhë. 2x i baras me 24, plus 6. 2x i baras me 50, dhe primi kundër të shumëzimi të pjestimi. X i barabart me 50, pjestim për 2, x i barabart me 25. Kalojmë të kushtemi 28. 15 baras me gjithë shprejnë, atërë. 15 barës, 2 që shumëzon 3, 6, plus her minus minus, 2 që shumëzon 2x, 4x, plus her plus, plus 5 që shumëzon x, 5x, plus her minus minus, 5 që shumëzon 4, 20. Ate, i kalojnë një her 6, minus 4x, plus 5x, minus 20, barabart me 15, tam që është e njëta gjë. Reduktojnë më nëmet e njashme, minus 4x plus 5x, bëjmë x ose ndryshe 1x. Pse? Se tham nga mi madhi. Zbresim më të vogli dhe vendosim shenjë më të madhi. 6 minus 20 minus 14. Nga mi madhi, zbresim më të vogli dhe vendosim shenjë më të madhi. Baras me 15. Që te x i 15 plus 14. X i barabart me 29. Nuk kemi nevojë. Asë shumë zonë, asë të pjestojnë. Pse? Sepse gjitha vetë x në direkt. Halën pak tani të problema 5. E kemi problem dhe do të përkthejmë në ekuacion dhe do të zgjidhim. Shuma e tre numrave të plot të një pas një, shumë është 165. Shënojmë numrin më të vogël në. Pika a thotë, shkojmë shprehje që jep numrin e dytë në varsi të nës. Që do të thotë të një pas një, shumë? Është nga vetë shqiptimi. Një pas një, njeri pas tjetëri. Nëse numri parë është në, numri tjetër është pas ti, do me thënë në plus një. Nëse unë the numri është 7, numri pas 7-ës është 8, 7 plus 1, 8. Nëse numri parë është në, numri pas ti, një pas një është, do me thënë është në plus 1. Pika B thotë shkruajmë shprehjen e numrit të tretë në varësi të nës. I bie numri i dytë plus 1, do me thënë në plus 1 që ishte numri i dytë, plus 1 tjetër. Që të thotë?
numri 2 është në plus 2. Pika C thot shkruan një ekuacionin që lidh të tre numra. Atë shuma e këtyre, n plus 1, janë numri parë n, plus n plus 1 numri 2, plus n plus 2 numri 3, i barabartë me 165. Ky është ekuacioni. Kujdes, nuk vendosim klapa këtu përpara në plus 1 dhe përpara në plus 2. Pse? Sepse kemi plus përpara, nuk ndryshon shenjë. Nëse do ta kisha në minus, po do ishim të detyruar të vendosnim klapa. Atëherë, edhe një ekuacioni është ky. Pika D thotë zgjidhni ekuacionin për të gjetur vlerën e n-s. Tani do zgjidhim ekuacionin. E rishkruaj edhe një herë ekuacionin. N plus n plus 1 plus n plus 2 mbaras me 165, reduktojmë monomet e ngjashme, 1 n plus 1 n plus 1 n bëj 3 n, plus 1 plus 2 bëj plus 3, i barabartë me 165. Zgjidhje ekuacionin, një sesi ta kisha me të panjohur x. 3 n baras me 165 minus 3, që këtej 3 n ja baras me 162, n ja ke primi kundët i shumëzimit pjestimi, 162 pjestim për 3, që këtej n ja 36 me italin 5, 15, 1 vetja 4. Atër, pika D thot, zgjidhni ekuacionin për të gjetur vlerën e n-s dhe unë e gjeta. Por pika E thot, gjeni të tre numra. Si ti gjeni të tre numra? Po e fare, n-ja 54, numri parë, numri 2 në plus 1. Në më thënë 54 plus 1, 55. Ndërsa numri 3 në plus 2, 54. Në 2 e barabartë me 56. Pra, të tre numrat janë 54, 55, 56. Edhe vërtet, po t'i mledit nuk në japë 165, dhe vërtet janë numrat i një pas njëshëm, janë njëri pas tjetëri. Problema 6 thotë, shkruan një ekuacionin që lidh të tri akendet e tre kendëshin. Cili është ekuacionin? Atër x plus 2x në gradë, plus 28 gradë, para sa? 180 gradë. Pse? Se shumë ma e masave të kendeve të brendshme të tre kendëshin, dhe është e barabartë me 180 gradë. Atër ekuacionin është ky. X grad plus 20 grad plus 28 grad e barabart me 180 grad. Pika B thot, zgjidhni ekuacionin për të gjetur vlerën e x-it. Po, e zgjidhim, ja po e rishkruajmë edhe një herë. Reduktojmë si fillim monomet e ngjashme. X grad plus 2x grad bëj 3x grad plus 28 grad varas me 180 grad. 3x i që këtej varas me 180 minus 28. Sa për 180 minus 28, 10 minus 8, 2, 7 minus 4, 3, 132. Që këte x-i 132, pjestim për 3 x-i në gradë gjithmonë. Varas 3 që të këtë 13 në 4 herë, 12 të këtë 12 për sëri 4 herë. Pra x-i është i barabart me 24 gradë. Pika B thot zgjidhni ekuacionin për të gjetur vlerën e x-it. Nuk thot gjeni se cili nga këndet, nëse do të thuaj gjeni se cili nga këndet, atë do të thosha x i baras me 24, më falni grad, 2x do të thosha 2 i shumë, do 24 barabart me 28 grad. Jo, për kësa thot vetëm gjeni vlerën e x-it, dhe unë e gjeta x-i është barabart me 24 grad. Rekom?